Jam rikthyer, jam drejt për së drejti, lam pas Oriola Pampurin e PD-s, lam pas blokun publicitar, ja kur i kthem në orën 22:33. E thash edhe në përfundim të panelit të parë. Një vit më parë në një bisedë në studion time të mëngjesit, kur drejtoja Mirëmëngjes me Xhaxhiun, Rigels Xhemollari i Qendresës Qytetare më tha se me këtë vjedhje që po i bëhet, imagjinoni jemi një vit më parë, me këtë vjedhje sistematike të fshehtë, pa daulle që po i bëhet në çdo ditë, çdo muaj, çdo vit akademik studentit, shumë shpejt do të prekni zemërimin e tyre. E pra, kjo ishte profecia e Rigelsit të një vit më parë. Unë e mora me rezervë, sikundër ne i marrim shpesh me rezervë profecitë e njerëzve që i njohin problemin në ADN, në zemër të saj. Ja ku jemi sot. Jemi sot me një protest, me një mega protest të ditës së sotme, të djeshme, por nuk di se çfarë do të thotë nesër dhe pas nesër, sepse ajo çka nis dhe është në praktikën e studentëve. Këtu kene, por dhe jo vetëm kene. Ju kujtoj studentët francezë të 68-ës, ju kujtoj studentët shqiptarë të 90-ës. Pra, ajo çka nis nga studentët përfundon në një uragan. Ka tërhequr vëmendjen e opinionit publik, protesta veçanërisht kjo e sotmja tek disa kanë ngjallur frikë. Besoj se e pat shprehjen e fytyrës dhe portretin e ministres së arsimit Nikola, qoftë gjatë ditës së djeshme, qoftë gjatë konferencës së sotme për shtyp. Është portreti tipik i shtetarëve të cilët më sjell në vëmendje në ky tip portreti byroistët e viteve 90, kur dilnin nga një podium ke tjetri për të minimizuar atë uragan të madh të studentëve. E njëjta gjë e parë sot ke zonja Nikolli. Por çfarë kërkojnë studentët? Ndikur nga pankartat e tyre, por dhe jo vetëm, unë pas se shkruaj ulni tarifat, paguajmë tarifat më të larta në Europë, anullimi i vendimit për mos paguar provimet e prapambetura. Këto ishin katër shtyllat kryesore të kërkesës së studentëve, mbrapa të cilave ka më pas një oqean të tërë me probleme, por ato janë për një kohë tjetër. Mirë, për të mos zgjatur, Rigelsi është sot me mua për të bërë leximin e tij, leximin që e ka bërë një vit më përpara, kur unë i merja me rezervë disa nga ato çfarë parashton. I themi mbrëma mirë se e bashkuar Rigels. Mirëmbrëma Rezar dhe faleminderit për ftesën, faleminderit edhe për kujtesën e atyre se çka kemi biseduar një vit më përpara për keq menaxhimin dhe mënyrën se si harxhoheshin paratë e studentëve, paratë që vinin nga super tarifat, të cilat sot po bëhen publike dhe më vjen mirë që studentët dhe i përgëzoj studentët që sot arritën një fitore të vogël, që ishte pika 4 e VKM-s, që shërbeu dhe si pika e vlimit të studentëve, e vlimit nga jo vetëm nga tarifat. Në fakt të ndërpres, kjo pikë është shpikje shqiptare, Rigels, apo e kanë marrë nga diku, nga një universitet europian, nga një universitet ballkanik, nga kanë shpikë? Nga 2013. Këtë pikë e kanë marrë nga VKM-ja e 2013, se firmosur nga qeveria paraardhëse, dhe si çdo qeveri që vjen nuk ka intelektin për të shpikur ligjet të reja, merr ato të vjetra dhe i përdor. Dhe po ta vini re argumentin e ministres, tha që kjo VKM është për vitin tjetër. Universitetet janë referuar VKM-s të vjetër të vitit 2013. Kështu që është e njëjta gjë, copy paste të dyja qeveritë, të dyja anëkurisë studentëve. Okej. Tani kanë ngelur edhe 3 pika të tjera. Unë doja ministrin e konferencës shtype, duket sikur topi nga ministria tani është hedhur mbi tavolinë rektorateve, dekanateve, universiteteve. Çfarë loje po luhet? Atëherë kemi 2 ditë protestë dhe në këto 2 ditë ministria ka mbledhur 2 herë rektor dhe dekan. I ka mbledhur dhe duke u treguar gjithë shqiptarëve këtë show, se unë po mbledh këta dhe po ju le detyra që të zgjidhim çështjen e tarifave tuaja, se mendoj që kjo është çështja kryesore që vlon në xhepat e shqiptarëve. Tani, e para, sipas ligjit të arsimit të lartë apo kësaj reforme që duhet mbahet paktën një përgjegjësi nga titullarit për dështimin e saj, strukturat akademike që janë rektorë dhe dekanë nuk kanë asnjë përgjegjësi për menaxhimin financiar. Përgjegjësinë për menaxhimin financiar të universiteteve që vendosin tarifat, që blejnë pajisjet, që vendosin beshpenzimet e meradh, i merr bordi i administrimit. Bordi i administrimit në shumicën e universiteteve zotërohet nga ministria. Shumicën e ka Ministria e Arsimit. Por jo vetëm shumicën, i emëron ministria vetë përfaqësuesit. Dhe kë ka emëruar. Po themi në Universitetin e Durrësit, për shembull, ka emëruar drejtorin e përgjithshëm të ministrisë për shërbimet mbështetëse, ka emëruar
drejtoreshën e inspektimit ligjshmërisë së Inspektoratit Arsimor të Shtetit. Në Universitetin Politeknik, ish sekretari përgjithshëm i MASR, drejtoresha e financave të Jeni duke dikur pikërisht grafikën që po lexon Rigelsi. Në disa universitete keni drejtor të auditit. Që gjithë këta janë në konflikt të hapur interesi, sepse drejtori i auditit auditon universitetet, pastaj shkon te universiteti merr vendime financiare për veten e vet dhe paguhet aty. Sepse un kam në një vendim tjetër ku Bordi i administrimit për shembull i Elbasanit i ka caktuar rrogën vetes 400.000 lekë vitra në muaj. Këto janë paratë e studentëve. Ky është keq menaxhimi dhe ministra dhe qeveria duhet të mbajë përgjegjësitë e veta për reformën e cila ka 3 vjet që është dërmarrë reformë, po sistemi nuk është reformuar. Nuk kanë dalë akte ligjore, studentët po ikin, degët po mbyllen. Dhe thash pika 4 e VKM-s është pikë e vlimit, por nuk është çështja kryesore, sepse studentët çdo ditë dhunohen brenda universitetit dhe i dhunuari një ditë do shpërthej. Dhe kur shpërthej një dhunuari, pritet se ku dhunohen tjetër? Detyrohen dhe dhunim po. Detyrohen të blejnë libra me dhunë dhe me detyrim nga pedagogët. Libra që kushtojnë sa i bursë studentit, 80.000 lekë, 70.000 lekë. E merr bursën studentit, edhe nëse e merr me 100 sakrifica, shkon ja jep atij profesorit që janë me detyrim që po se bleu, do ta ngel në provim. Sepse biblioteka e shkollës ka vetëm 2 apo 3 kopje, dhe këto 2-3 kopje kush do t'i marrë nga 200-300 studentë, 200-300 studentët. Biblioteka kombëtare është në emergjencë dhe nuk pranon t'jap libra më, sepse u përmbyt e dinë të gjithë. Dhunohen nga korrupsioni. Ne para një jave kemi publikuar një raport për korrupsionin në universitete. 70% e studentëve pranojnë fenomenin e korrupsionit dhe pranojnë një nga format e shfaqjes së tij, 43% pagesën e këmbim të notës. Pra, futin duart e xhepat pedagogët, futin duart e xhepat pedagogët shesin librat, fut duart në xhepa administratori, futin këta që shtaktojnë paga vetes. Dhe çfarë do me studentët? Do shpërthejnë një ditë. Do shpërthejnë dhe nuk e dim se ku do shkojë ky shpërthim. Eci më tej. Sipas zonjës Nikolli, janë universitetet ato që kanë tagrin për të përcaktuar tarifat vjetore. A janë sot universitetet në Shqipëri zhgrapës të mëdhenj të lekut të studentëve? Duhet jemi të ndershëm dhe ajo që duhet të më ndershme duhet të jetë zonja ministre. Duhet të ndajmë tarifat e bachelorit nga tarifat e masterit. Për tarifat e sistemit bachelor, pra 3 vjeçarit, Ministria e Arsimit, vendimi Këshilli i Ministrave përcakton tarifat tavan. Që do të thotë deri në 80.000 lekë të reja e merat. Ndërsa tarifat e masterit i përcakton vetë universiteti në bazë të nevojave të veta. Po vetë universiteti prapë është ministria, me antarët e bordit që i kemi pasqyruar në tabelë. Tani këtu ka një diferencë shumë madhe midis këtyre 2 tarifa. Ne kemi tarifa, po ju tregoj çfarë diferencash ka. Kemi tarifa bachelori deri në 40.000 lekë dhe kemi tarifa masteri deri në 3.200.000 lekë. Universiteti i Arteve ka tarifën e masterit 3.200.000 lekë. Tani, janë të njëjtët pedagog, në të njëjtat salla, me të njëjtat kushte. Në bachelor marrin studentët paguajnë 40.000 lekë, në master paguajnë 3 milion. Ku është ndryshimi? Sepse universitetit ju dashkan disa lekë më shumë dhe t'ja u futim këtyre të masterit, tarifën. Por pastaj kalojmë edhe tek pika që ne kemi zbuluar një vit para. Si shpenzohen këto para? Ajo po, më kujtohet biseda që kam bërë me ty. Makinat shtrenjta luksoze, kontrata abuzive për sigurimin e ndërtesave deri në 200 milion dhe 300 milion. 0 lekë për shkencën. Për shkencën nuk shkojnë këto para. Po pra. Për studentët nuk shkojnë, se s'kan asnjë shërbim, biblioteka online s'ka, internet nuk ka. Saktë. Këshillim karriere nuk ka, ngroje nuk ka, vetëm tek zyrtarët ka ngroje. Te studentët tani është 3 gradë temperatura. Bëj kuriozin, a janë në dieni studentët në Shkodër, në Tiranë, në Elbasan, në Gjirokastër të këtyre shifrave që keti? Ne jemi munduar këto 2 vjet të shkojmë te studentët. Ja, një minutë, sepse për çfarë i bëni ju këto? Për të sjell mua në studio ose për t'i botuar në një portal, pse nuk i 100 fishoni, i 500.000 fishoni për t'ia shpërndar çdo studenti ta ketë mbi në auditor. Për të parë se ku ka shkuar babzia e rektorateve dhe e dekanateve në të gjithë vendin. Mendoj që puna jonë është përblyes sot. Ne kemi gjatë gjithë këtyre 2 viteve që shkojmë tek studentët, ju themi se si shpenzojnë paratë e tyre, ju themi se si viten dhe ju themi se si të denoncojnë pedagogët e korruptuar. Ne kemi shtuar edhe strukturat e policisë shtetit dhe fal bashkëpunimit tonë në Elbasan u arrestuan disa
pedagog dhe dekan dhe shef departamenti dhe sekretariat e tyre. Okej. Pra ne nuk është se kemi Bravo. lëvizur, po ka që mundësi tona Sigurisht. sepse ne jemi një organizat e vendosur në Tiranë dhe i kemi mundësi të kapacitetet e kufizuara. Esakt. Jam kurioz, kot tani, a janë këto mbi tavolinën e ministres Nikolaj? Keni gjetur mundësi t'ja çoni? Po s'ka nevojë të jenë mbi tavolinën Po jo, e ministres këto, sepse këto i ka caktuar vetë, i ka emëruar vetë. Kështu që ajo ne i kemi marrë nga bunkerët e saj, nga bunkerët e shpikur të saj, nga universitetet të cilat ne vuajmë çdo ditë për të marrë një informacion të vetëm, që mungon transparenca në radhë të parë. Dhe protesta studentore duhet drejtohet këtu. Drejtohet e përgjegjësia e reformës, të drejtohet e transparenca dhe llogaridhënia. Të shkoj rektori, të shkoj dekani dhe bordi administrimit dhe të thotë studentëve si shpenzoj parat. Pse e bleu makinën? Pse i ndërtoi 3 herë godinën? Pse restauroi 3 herë godinën? Pse nuk ka ngroje dhe ai ka ngroje? Pse nuk ka një bibliotek? Pse s'ka një fond libra të blerë? Dhe pse nuk mbarojnë kur? E të mërshme. Në leximin tënd, a ka sot universiteti publik një model gazerme, një model vertikal burokratik që çon në mos funksionime ose në deformime financiare? Tani, modeli që ne kemi zgjedhur është modeli anglosakson. Pra reforma është anglosaksone dhe në Po, Angli... e ballkanizuar dhe shqiptarizuar. Djali një Blacksmithi nuk mund të bëhet avokat dhe mjek. Në Shqipëri ne vim nga një sistem komunist, nga një sistem i centralizuar, nga një sistem ku arshtimi ka qenë falas dhe tani duam ta bëjmë një arstim ku t'japim mundësi të pasurve të shkollohen. Ky sistem i penalizon të varfrit. Familjet e varfra nuk i shkollojnë dot fëmijët dhe familjet mesatare kanë shumë të vështirë të shkollojnë fëmijët. Sidomos në rastin kur kanë 2, do kenë shumë të vështirë që 2 fëmijë të shkojnë në universitet. Pra ky sistem që ka zgjedhur kjo qeveri, po dhe qeveria më përpara, çdo qeveri që zgjedh këtë sistem ka penalizuar të varfrit. E drejta për arshtim nuk duhet penalizohet nga barierat financiare. Tarifat e studimit në leximin tënd, a duhen hequr fare apo të decentralizohen, pra të përcaktohen nga vetë universitetet dhe mos hyjnë për këmbë administratorëve? Tarifa e studimit duhet të jetë një tarifë e drejtë. Ç'do të thotë një tarifë e drejtë? Tarifë që buron nga analiza e kostos së saj. Që do të thotë të mos caktohet një riprovim 50 euro, siç ishte te VKM-ja. Riprovimi e ka koston 2 lek, 3 lek sa printimi i tezës, sepse rrogën e merr pedagogu. Pra, tarifa e studimit, sa i kushton paga pedagogut? 50.000 lek, 60.000 lek, urdhëro të paguhet. Pra edhe nga tarifat e studentëve, edhe nga buxheti i shtetit. Makinën blie vetë. Ne nuk mund të blejmë makinë. Pra kjo është ajo që ne sugjerojmë, një tarifë e drejtë për universitetet, një tarifë që plotëson nevojat, që shkon për studentët, që i plotëson shërbimet e studentëve dhe që nuk shkon tek abuzimi. Para ka, po keq menaxhohen. Ky është mendimi. Ka sot të drejtë një student, një grup studentësh që të jenë në djeni të parave që ata paguajnë, sepse janë para që paguajnë nga xhepat e tyre, se ku shkojnë ato në universitet? Si funksionon kjo? Tani unë ta thash që studenti është i dhunuar brenda universitetit. Që do të thotë nuk ka të drejta. Nuk ka të drejta sepse e para këshillat studentor o emërohen nga rektorët ose nuk janë bërë zgjedhje prej vitit 2000 e disa. Të drejtën e zgjedhjes në universitete, sepse unë mendoj që universitetet duhen pastruar nga njerëzit të cilët paraqiten në prokurori. Duhen pastruar nga njerëzit të cilët kanë 10 apartamente me rrogë pedagogu dhe rektori. Duhen pastruar nga njerëzit që i kanë titujt të paligjshëm. Dhe si pastruhen këto? Duke i dhënë studentit drejtën e votës. Studenti sipas ligjit të ri të arsimit të lartë, të ligjit të suksesshëm, ka vetëm 10% të votës në universitete. 90% e kanë pedagogët. Ama 90% e popullatës e përbën studenti dhe 10% pedagogët. Tani kjo është një disbalancë. E para do të fillojë rregullimi nga pjesëmarrja në vendimmarrje. Nëse studentët janë të fuqishëm në vendimmarrje, do zgjedhin atë që duhet. Nëse do bëhen çështje klanesh dhe të ndrojnë rolet, njëri të bëhet rektor, tjetri dekan, pastaj tjetri rektor, tjetri dekan, pastaj padisi njëri tjetrin kur ju prishen pazaret. Saktë. Atëre nuk kemi më student fuqishëm. Rigels, juve çfarë parashikoni? Njëra piku smontua, kanë ngelur 3 të tjera. Topi është hedhur tani rektorateve dhe dekanateve. Studentët thonë që do t'i shkojnë deri në fund këtyre 3 pikave. Mund bëjmë një sinoptik çfarë mund të ndodhi nesër pas nesër? Unë kam frikë se ministria dhe qeveria do t'i manipuloj studentit.
Kam frikë se do t'i manipuloj për shkak se ka thënë që unë do dialogoj me ata. I ka ftuar për të dialoguar, po pa kushte. Pa edhur në tavolinë për çfarë do dialogoj. Sakt. Pra, do përgjysmojnë tarifat, po si? Shkoni, bisedoni, do ngremi grup pune, çfarë do bëj grupi punës? Pra nuk ka transparencë ky proces. Pra studentët duhet të kërkojnë transparencë dhe përgjegjësi. Këto dy gjëra nuk duhet t'i heqin kur nga kauza e tyre. Transparencë sepse edhe vetë universitetet, po ty është në faqet e universitetet, nuk gjen një buxhet, nuk gjen një kontratë publike, nuk gjen CV-të e pedagogëve, nuk gjen CV-të e dekanëve, nuk gjen doktoraturat. Një ter informativ që të brapa secilit mund të bëhet çfarë do lloji. Tani ti kur paguan një abonim telefonik, ajo të merr në telefon dhe të thotë që je kënaqur me shërbimin, ti 10.000 lekë vjetra paguan. Aty paguajnë 3 milion dhe nuk e merr një njeri. Përkundrazi shkojnë te sekretarja, presin nga 10 orë të marrin vërtetimet, kartonat e diplomave vonohen nga një vit, kartë studenti nuk kanë, transporti publik dalin vetëm 2.000 abonë në Tiranë për 100.000 student, vriten në radhë dhe ndonjëherë këto abonë shiten edhe në treg të zi nga njerëz që nuk janë student. Pra po të bëjmë një krahasim me shtetin gjerman, di ku jemi ne? Që ka arsimin publik falas. Që do të thotë cilësia e arsimit nuk varet nga tarifa, po varet nga vullneti. Varet nga vullneti shtetëror për ta çuar arsimin për ta bërë prioritet kombëtar. Ne s'kemi strategji për arsimin e lartë. Jemi nga vendet e vetma që s'kemi strategji për arsimin e lartë. Do thotë nuk e dim se ku do të jemi. Nuk e dim. Ne presim një reformë që s'është reformuar akoma, që s'ka ndalë aktet në ligj, gjysma të akteve në ligjore kanë dalë. Dhe kjo, domethënë, është një retorikë që i ka lodhur shqiptarët, por shohim bursat. 70 euro jep shteti jonë për një bursë, 700 euro jep shteti gjerman. Nëse tani dhe krahasimi çalon gjikse, po sigur kishe marrë një shtet. Do ta bësh çalon. Kishe marrë Bullgarinë për shembull. Ne bëjmë ndryshe, ja prapë Gjermania po e bëjmë ndryshe. Sa e ke pagën minimale këtu? 280 euro. 2200 e ke në Gjermani. Tarifa 0. Tarifa 3 milion. Okej, këtu po. A ka protesta studentëve, një bërtham studentësh që janë si puna juaj, kur them si puna juaj, që e din këtë mekanizmin e vjedhjes dhe që nesër pas nesër në tryezën e Nikolës të kërkojnë këto që po thua ti dhe jo heqjen e pikës 2, 3, 4. Unë besoj që studentët janë të përgatitur, janë të informuar, kanë frikën e manipulimit, sepse po fakti që ata nuk pranuan të uleshin në tryezën e ditë, ishte një hap pozitiv i studentëve, cilët i bën publike kërkesat dhe s'kishin pse uleshin në tavolinë. I thanë nëpërmjet medias dhe protestës, shfuqizo pikën kaq, duam këto dhe pikë, zgjidhi si duash, ti je shteti, ti ke marrë për ti ke marrë vota, ti paguash për të gjithë këtë punë, nuk paguhemi as ne as studentët. Studentët shkojnë dhe marrin mësim dhe dalin në tregun e punës. Ai shpaguhet për këtë punë, ai duhet të mbajë përgjegjësi, ai duhet t'i jap zgjidhje. Tulet qeveria, të mblidhet Këshilli i Ministrave, të vendosin se si do procedojnë me tarifat, ti përgjysmojnë, ti heqin fare, të bëjnë politikat e tyre, por unë mendoj që ligji i arsimit të lartë duhet të rishikohet në thelb. Kjo është. Duhet të rishikohet në thelb sepse ne kemi pasoja të rënda që këtë vit u dukën pasojat. 42 degë u mbyllën. U mbyllën kimia, historia, matematika dhe shumë degë të tjera. Numri i studentëve është përgjysmuar. Dhe për të mbuluar këtë 4 orë, ministra promovoi disa degë 2 vjeçare që janë teknik, mekanik e tjerë. Këto mund t'i bëj shumë mirë s'ka nevojë të bëjë njëri universitet që të bëhet teknik ndërtimi e me radhë. Pra bota e ka zgjidhur me arsimin profesional të mesit. Supozojmë se do të smontohen edhe këto 3 pikat e tjera. Pyetja është ku kemi arritur? Plaga është atje, vetëm se do t'i vihet një cip, apo jo, mbas këtyre që dëgjova. Pra, nuk do ta kurojmë kancerin në plagë. Ne thjesht do kurojmë gjymtyrët apo ku është përhapur. Kjo është. Por pra do minimizojmë pasojat e kancerit, por nuk do i shkojmë në plagë. Plaga thash është reforma dhe duhet riparë gjithë sistemi. Duhet pastruar universiteti nga njerëzit të cilët marrin parat kot. Që keq menaxhojnë parat, duhet të pastrohet nga njerëzit në konflikt me interesin, duhet pastrohet nga njerëzit që e kanë përdorur si mjet për të pasuruar, duhet pastruar nga të korruptuarit. Pse duhet pastruar? Sepse universiteti është qarku që furnizon gjithë shtetin. Pra, nëse kemi gjyqtar të korruptuar, kemi sepse magjistratura ka pasur tarifën korruptive më të lartë. Kemi mjek të korruptuar, sepse kanë dalë student korruptuar,
sepse ai student, siç e merr notën, ashtu nëse e merr notën me para, ashtu do ta shes dhe shërbimin me para. Normal. Ajo është mënyra me të cilën ai arrin tek qëllimi. Mjeti për të arritur te qëllimi është paraja. Koperniku sot nuk do thoshte që toka rrotullohet rreth diellit, por do thoshte parat rrotullohen rreth tokës. Mirë pak këto, të lutem. Këto janë tabelat që Qendresa Qytetare ka një vit që i ka publikuar, i ka shpërndar në për auditore, në për zyra rektorësh dhe dekanësh, në për zyrat e Ministrisë Arsimit, janë e zeza mbi të bardhë, kush i menaxhon paratë e universitetit. Këtu shikohet super abuzimi, super korrupsioni, super vjedhja, deviacione të frikshme të parave të fukarenjve, të cilët asnjëherë nuk kanë kursyer që ta shkollojnë fëmijën e tyre duke hequr lekun nga ushqimi i përditshëm. Dhe ky lek ka shkuar për blerjen e një Benzi apo të një Citroeni me xhama të zi, në një rast për rektorin, në një rast për dekanin. Ky lek ka shkuar për ribërjen e të thisatave erë të banjove të rektorit dhe të dekanit. Në Tiranë, në Shkodër, në Elbasan, në Gjirokastër, kudo. Ky lek ka shkuar në një drejtim të paditur dhe ka përfunduar në fund të rrugës saj, në xhepat e rektorit, të Universitetit të Tiranës ose të Elbasanit, të Shkodrës apo të Gjirokastrës. Nuk e them unë, e thon Qendresa Qytetare, e thon këto që janë që i ka publikuar. Tarifat, shërbimet që u mungojnë universiteteve publike. Jeni kurios të dini se çfarë i mungon sot një universiteti publik. Interneti free, laborator shkencor, biblioteka online, sistem informativ, këshilli karrierës, mungesa kredive studentore. E pra, mbas këtyre dhe mbas shumë të tjerave, unë mendoj se është e madhe të thuhet fjala universitet, përveç se sinonimit saj, kioska, kushitet dije. Rigels, unë falenderoj fort. Madje, do ta ripërmend edhe një herë profecinë tënde të një viti më parë, pikërisht në studion tim në mëngjes, kur tha që shikoni me këto mbas këtyre gjërave, do të vi një ditë ku do të ndodhi ajo që ndodhi sot, që ndodhi dje, dhe që nuk i dihet se sa do të vazhdojë nesër pas nesër. Protesta, mega protesta e studentëve. Ju komplimentoj ty dhe gjithë ekipin tënd të Qendresës Qytetare. Shumë faleminderit edhe për prezantimin tuaj. Ishte fantastik. Ishte gjithçka për sot, 22:56. Koha për t'ju falenderuar, për t'ju kujtuar se takimi i radhës do të jetë nesër. Nesër do flasim për një këngëtar të një dimensioni planetar. Ai quhet Jim Morrison. Po përse Jim Morrison në 7 vjetor? Sepse Jim Morrison ishte shkëndia që ndezi lirinë tek studentët e 20 viteve më përpara. Këngët e tij, tekstet e tij, dashuria e tij për lirinë, bëri që ata studentët zbresin në protestat e 20 viteve më përpara. Natë e mirë.